Mua brenda Krahu që ti kishe edhe ato Jo, Ba, të mundësi që- o Lazar, Lazar, të rrim drejt dhe të folim shtrejt. Për audiencë e ka myt. Ore, po s'po e fjalë, unë e kam thonë, Po, unë, vlla, Një- mirë audiencë, mirë audiencë, po moment. jetë reale, vlla. Po jetë reale, sa aktivizuar kam qenë unë këtu brenda vitit në TikTok. Atë, bro, atë në jetë reale nuk e di, por kështu në TikTok What you mean, kur bro? ky E ke Kur pa ky- live, vlla. Më kam bërë tre atentate në jetën time brenda 7 muaj në TikTok, vlla. Live hap. Unë ka shkruajt Po se me shqiptarë o guq kur të shash e të shu kanë me t'i bo dhe shtat. Se je ngacmu me njerëz. Ose i ki ngacmu ti ose të kanë Si ka ngacmu emrin? ato, je kthy ti i ki ngacmu ato, Si është ka e emrin? njëjta se kupstanca, a kupton, rikthej. Një vllai. Po mos harroni se jam vetëm një, vlla. Po s'ka lidhje o bro, se edhe ne një jena Jemi, se na o, ka shok, bo- 500 vetëm na ka Jemi bo- një, vlla, skuadrën Ose që ke ti, 500 ti atje. Ja, vlla, sa jeni? Angjo, Jeni 500 ti se Emilianit s'po ja marr. Ngjo, o Brudi, ngjo, ngjo ta Nëse, po vlla. ngjo ta themi ngjo, se unë as kam inat, kam Unë po eci me Allahun. Ma shkruaj. Po eci me Po, bro, një. po. Izo, krejt me i zot eci, më bro, se unë as kam inat, as kam ofendu kur, as kam ul kur, as tul. Dio. Më ki bon gjo. Por problemi është, o bro, këtu, kur të kesh audiencë, si s'ki pas ti me një Nokia, të lujt me gjarë për këtu, ki pas 80 e sa mi vet, njerëz, normalisht, o bro, se Mua. normalisht se të këcajnë në shpinë. Ora vlla, Po, gjore, s'po. gjore. Po, obviously, unë nuk e di Ora ende. audiencë kanë Ai pas 50 gjithë Centi, 50 Centi, më falë Nazar, 50 Centi, çdo person që vazhdon kështu, më pas audiencë, më pas kështu, ai e ngacmon, ja bën ai post. A kupton? Ja bën ai post e Lëro godet. 50 Cent shikon punën e tij, vlla. Jo bro, 50 Cent i bën memes, ti du ta ndjekësh në Instagram se ç'a i bën njerëz. Po, e kam kur parë, Ka ne. njerëz crowd. A kupton? Kur ka njerëz crowd, o bro, ai hyn i munohet mi ngacmu. Në mi ngacmu brenda normave, jo me dal, Vllai, pa, ku di unë. ato pa po të them valla, se audienca është momentale, shok. Prapë Audienca ulet, ngrehet, s'ka ndonjë gjë. Gucci hyni, ishin çunat që s'ishin hy asnjëherë, hyni ishte shoku What you mean, vlla, kur hyra unë në këtë platformë ju lash tërë pa buk, vlla. Ishte. Ore vllai, po ç'ti dhe ka se secili ka Po, bukën e A vet, di si ka qenë rava me arva afër meje, vlla. Me rëp, shtëpia ka qenë rava me metra rëp. E di si e shikoja ravën unë rëp. Ishte sikur shisja cigare rrugëve rëp, që i shikoja Po rrjesht. tani, kush të vjen? Ku? Që kur ndovën gjuajtjet? Që kur ndovën gjuajtjet me armë vlla, u prish çdo gjë. Iku rradha, doli qumshti knej. Na, sepse filluan njerëzit mendojnë, filluan dëgjoj, dëgjoj, një gjë, e di ku u keq kuptuan tërë njerëzit që më keq kuptuan mua? Fan të gjithë. Prap si prap gjithë më vin vlla. Po një gjë, filluan njerëzit mendonin, ah, hajde se është harakat, është po vlla, kur po të sulmojnë gjithë ata njerëz duhet të bësh më i keq, më i erru vlla. Mua po më sulmojnë 100 veta kundra një vlla. East London po, North London po, South London po, West London po vlla. Jam tek djalë bro. La biri realitetit. E vetëm po flas për shqipet. Mos t'ja nis më me problemet që kam pat gjatë rrugës vlla. Tërë ato burgje. Po, pa tjetër, se më bro, Po se- shok tjerë, ke shok tjerë vlla të fëmijërisë që s'janë me Mund të kem, mund të mos të kem ene. Si e në mes, si s'ke është tjerë, ke kisa ke Një qenë. gjë po ja them. Po, që s'ke shok, o, La, ke shok, look, një gjë po ja them. Këtë djalin e kam takuar kur isha 16 vjeç në burg. Mund të kemi kaluar 10 burgje bashkë. Mund të kem shumë çuna që i njoh që sa asnjëri se di që i njoh. Po juve mbase nuk i pranoni këta o njerëzin, po unë me këta jam rritë e kam hëng buk vlla. Kush është se s'duket o vlla? Dalet ja nxjerr vlla. Më trist. Pjesa. U e trist. O Nazar, unë do bëj si të lojë se po shkoj pak e çuna atë për çat gofan që janë mbledh kështu. Ti nëse ki men me bë çat punë si the, mos u ngushto, bëj. Për zotin më afër e ke me O, cash. jo, po, money. daj. O cash. Për çdo gjë më shkojmë Na, për ne jemi vetëm çuna të mirë vlla, nuk jemi çuna që jemi o bëjmë më të fortë ne. O, o, o Guc, unë për shembull nga se the rradha Kam kaluar mbi 30 burgje Olsi. Okej. Jo, o, o, o Unë Guc, kam bërë unë 4 vjet, kam kaluar 4 vjet pa dëgjuar fjalën shqipe vlla. Tani, tani sa vjet që e Guço? 33 vlla. 33. Sa vjet ke bo në kokë burg që i ke bo të gjitha burg? Izolim, biruc. Burg o vlla, ta burg o 13 vjet vlla, e gjysë. ditë e natë. Ta, 13 vjet e gjys. do me thonë ke hy që të 19 vjeç në burg. 16 vjeç. Po shtëpi e doni të mirë, mua mu qep Abu Sami për orën time, vlla, jo me ata në Shqipëri, bro. Qa Abu Sami What you mean, vlla, kur më va, Abu Sami ka të shkoj që me ato. Bro, po ma shikonte orën e Abu Sami, vlla, hajde ta bëjmë një skem këtu quickly, bro. Po nuk ja hef poshtë, çka ka bërë, ka bërë, ne. Po tek unë ka bojrë. Gjëja mirë është, gjëja mirë është mos me e hull poshtë mirë, vllai. Tani Bro, nuk po shaj, vlla. Sharjet, sharjet u kanë bajat. Sharjet. Sharjet nuk ju tako. Ty s'takote, era nuk takote fare. Bro, u mërzit. Vllai është me moshë, o brother, Unë po është me be, moshë. unë po beja ba mirësi, kishte ajo gruaja, O, ajo o, gruaja o, djalin e brother, sëmurë, unë- këta te unë- komentet unë- e shanin. Tau ishi me gruan e Unë sëmurë. Samit, unë Samit, dajës që është atje në, në Itali, shumë qëtu fatmirit ja që Doli janë stresi, burra, pastaj më shavi kot. Unë s'dia na isha, qa po ndodhte, ro. Unë shikoja 20.000 veta, stresi kutje me shanin. Se rria me Klevion, a e kupton qa probleme kemi ne shqiptarët, vlla? Tani unë s'di kush do më shaj se po rri me juve tre, ro. E ke ndëgjuar atë shprehjen djeget i thati me të njomin. Djeget fati me të njomin, jo, ro. No way, vlla. Djeget i thati, do me thonë druni that e djeg Me të njomin, je, kus, bro. Shprehje shqiptarësh, kjo mësa. Gangu, ta ka nil gangu. Emër, emër Guç atentati. Bro, qa kam kaluar unë këtu në jetë reale në këtë platformë, bro. Për zotin, më mirë të shisja këto cigare të rrugës, bro. Të shisja nga një pound çdo cigare do ja dilja më mirë se në TikTok. Po mirë mër këlluf, i njomi me të thatin, i thati me të njomin njësoj është, si s'kalimi. O këlluf, o, o ti, Fanoli, vllai, lash zgush për adecin. Emër Guç Zeza, emër Guç. E me rob, Zoti të rujt. Shoqërimin tuaj unë rob kisha pushtuar jo më Londrën, rob. O Leka. Isha bërë djalë më e i mirë, Ku je? me respekt me tërë, vlla. Po tash i duhet me ndryshu, o, bro. Ndryshe qa, vlla, qa gabimi po bëj, bro, po rri vetë në rrugën time, bro. Po bro, unë ju përshëndes se kam një punë, jeni shumë të mirë. O cash, kalojnë vite në një vlla, nuk jam më at- ai që isha ene. Kalova vite vlla, jam në rrugën time. Do të më rikthy, o, bro. Unë isha të në gjumë, Shife. ishte gjona më vonë, o peshin. A, ato, ato që të kanë bërë Ika, gjona të Zoti. mira në jetë mos ja u harro. Tjera të shkojnë e vinë. Ata bro. që kanë bërë të mirë, Zoti është shpërblef vlla. Të Po përshëndes. më bëj një lojë të madhe me mua, organizojmë një lojë. Unë Bëjmë s'jam bashkë një lojë të madhe. unë s'jam për Ta lojë. bëjmë një lojë të madhe bashkë. Rob duhet me bëj një lojë të madhe, sto. Rafën o përse jam i fortë. Dje e ke abun krav, vlla, mbase. We should do it. Bëj ato organizojmë ndonjë lojë, rob, duhet me gjetë ndonjërin. Që morën lungon sysh. Ikpa. O Guço, ikpa se hym prap. Ik se ishim të Ju gjumë. morën lungon sysh, vlla. Për zotin rob, deve shavi mbrëmë. Lungon, lungon është i qetë sa të bëja sa po do hy tani edhe pak.